Banorët e pallatit drenove SHPK të njësisë administrative numër 5 kanë zhvilluar paraditën e sotme me një takim me kryetaren e bashkisë Durrës, Emiriana Sako. Ata thonë se nga një akt ekspertim vizual i institutit të ndërtimit, tërtesa është vlerësuar DS4, ndërsa nga institucionin qeverisjes vendore, niveli dëmit është trajtuar DS3. Për këtë arsye, kanë kërkuar kryerjen e një akt ekspertize të selluar. Problemi jon kryesor ka qenë në lidhje me trajtimin e banorëve me vazhdimin e bonusit të qiras, për shkak se pallati nga ana e bashkisë deri në këtë moment, ashtu siç është aplikuar edhe te portali shtëpia ime, është trajtuar si DS3. Ndërkohë që nga një akt ekspertimi vizual i kryer nga Instituti i Ndërtimit, jemi cilësuar si DS4. Gjithë problemi ishte nëse ne lidhim kontratën e marrjes së përfitimit të grantit për DS3, a do të vazhdoj procesi i kryerjes akt ekspertizës së thelluar edhe marrjes përfitimit të bonusit të qiras. Kjo ishte kontradita jonë, sepse ishim DS3, për cilën kemi aplikuar e përfituam bonusit qiras, ekziston DS4 dhe tha midis DS3, e DS4 duam një ekspertizë të thelluar për të përcaktuar masën e dëmtimit të objektit. Na u dha përgjigja që së shpejti do të çojë ekipin e saj, do të bëjë mazhë, do të njoftoj dhe pasaj do të përcaktohet mundësia se si do veprojmë vetë. Në përfundim të takimit, banorët u shprehën se ju është konfirmuar se kërkesa e tyre do të shqyrtohet, ndërsa jo të gjithë përfaqësuesit kanë qenë dakord me përgjigjen e dhënë, duke kryuar pakënaqësi dhe paqartësi tek ata. Nuk jam dakord se ajo mund të më japë një sasi lekësh, unë jam në katin e 10, është shemuri, më plasarit, ku do i veje ato skele ato, individualisht. Kush është nga ato burra dhe ai qytetar që ka mundësi që të ngjisi shkallët edhe të bëjë riparimin e façatës jashtme. Mirë të brendshme. Për punët të brendshme, edhe do sakrifikojmë se që të kjerë. Ama murit e jashtme dhe murit e përbashta, ke ashtensori ku gjarë individi, që pëduhet mu fi legët mu, si që përbalu i do. Koma nuk e kuptoj dhe se kam qartë, sepse Institutin Ndërtimit sot palati është i klasifikuar DS4, ndërko në këshillë bashkiat miratohet granti për DS3. Unë akoma jam e paqartë për këtë pjesë, por që ato lekë nuk mjaftojnë as për t'i shëmë muret, jo më për t'i bërë dhe gjitha dëmet e tjera që kam pasë. Për më tepër që palati ka dëmtime strukturore të mëdhaja, si pas Institutit Ndërtimit gjithmonë. Kërkon përforcim bazamenti, përforcim truali, nuk respekton distanca sizmiologjike palati nga palati, kështu që nuk e di, më bën nonsens domethënë gjithë kjo gjë. Ndërkohë banorët kanë deklaruar se do të vijnë të kërkojnë transparencë për procesin, pasi pallati i tyre nuk mund të rikonstruktohet si pasojë e dëmeve në strukturë.